këtyre, e cilat janë problemet që shqetësojnë sot shqiptarët në Tuzë, por dhe në gjithë malin e zi? Po, shikoni, statusi i shqiptarëve në malë të zi shikuar në aspektin juridik është bajagi mirë rregulluar, pra të drejtat janë të shkruara në letër dhe si të tilla kanë jetua për 50 vjetë. Mirë, po me ardhjën e kësaj garniture, Tuzi, si komun e dytë me shumicë shqiptare në malë të zi, respekton ligjin në plotësi, kështu që gjuha shqipe edhe për fatin se është gjuhë në përdorim zyrtar në Maltezi, është bërë gjuhë e përdorimit në komunën e Tuzi, që është për ne këtu, si shqiptar, mjaftë e rëndësishme, dhe më thonë jetike, për së gjithasht se aty flitet për rrujtjen e identitetit kombëtar tonin. Çdo dokument nga kjo komunë del në dy gjuhët, në gjuhën zyrtare të shtetit dhe në gjuhën shqipe, e ajo është më e rëndësishme.